Grupe veprimtare shparakaluan të hënën në Prishtinë për të shënuar 8 marsin, ditën ndërkombëtare të gruas, duke kërkuar drejtësi shoqërore dhe barazi gjinore. Parakalimi me moton marshojmë, sfestojmë, tërhoqi vëmendjen për shkallën e dhunës në rritjen ndaj grave në Kosovë. 8 marsi si vjetëshëm i gjenë disa gra prap të vrara, nuk jetojnë më. Disa të tjera që po vazhdojnë me jetu në familje dëndshme, pa mundësi për me ikë dhunës edhe pa mundësi me kërku ndim, edhe disa të tjera që po kërkojnë ndim edhe nuk po gjenë ndim edhe po detyrojnë me u këthy prap të ato familjet e dhunshme. Policia e Kosovës tha në një përgjigje për Zërin e Amerikës se në vitin 2020 janë regjistruar 2069 raste të dhunës në familje, ku shumica prej tyre apo 1362 janë raste të dhunës ndaj gruas. Por Mirisha Hesyla nga Marshojmë, Sfestojmë, thot se në fakt këta numra nuk pasqyrojnë gjendjen reale. Prej përvojës personale me ulumtime në këtë fush, kemi tentu shumë gjatë me marrë informatat të sakta mbi numrin e grave që janë vranë në Kosovë. Policia Kosovës nga ka dërgu 2-3 informatat të ndryshme me numra të ndryshme. Njerë kanë thonë janë vranë 6 gra, mandej ka dalë që nuk janë vranë 6, mandej ka dalë që janë vranë 11, 17, nuk janë vranë 17. Vlora Tuzi Nushi, drejtoreshi Organizatës së Kombeve të Bashkuara UN Women në Kosovë, i tha Zërit të Amerikës se pandemia ka thelluar problemet me të cilat përballen gratë në Kosovë. Ajo që ka qenë më brengosë dhe që ne jemi përgjigjur me njëherë që në fillim të pandemisë, duke sjellë gjithashtu eksperiencën dhe përvojën që ka UN Women edhe në botë, ka qenë përgjigja në rritjen e rasteve të dhunës në familje. Pra, jo veç në Kosovë, por ajo ndodhi dhe pritej të ndodhte në gjithë botën, sepse izolimi përveç rrit stresin, kufizimin e lëvizjes, varfërinë gjithashtu. Një raport i fundvitit të kaluar i UN Women në nivel global nxori në pas se pandemia e ka kthyer prapa për 20 deri 25 vjet pozitën e gruas në shoqëri, e posaçërisht në shoqëritë e pazhvilluara ose në zhvillime sipër. Zonja Tuzi Nushi thot se në bazë të vlerësimeve të bëra nga ky institucion në Prishtinë, përjashtim nuk bën as Kosova. Është vërejt që kanë humbë më shumë punën gratë, është rritë bara e punës pa paguar në shtëpi, duke pas parasysh që ne ende shumica familjeve jetojmë në bashkësi, me fëmijet, me prindrit ose me vjerit dhe natyrisht është rritë kujdesin dhe këtë në munges të institucioneve të kujdesit apo të mirëqenjes dhe në anën tjetër gjithashtu është domethënë rreziku i mbylljes së bizneseve të vogla ku gratë janë kryesisht pronare. Adelina Tërshani nga rrjeti i grupeve të grave të Kosovës në një bisedë për Zërin e Amerikës tha se masat e ndërmarra nga autoritetet për gjatë pandemisë jo gjithherë kanë marrë parasysh vështirësitë grave. Definitivisht pandemia ka ndikuar shumë grave të cilat e kanë mbajt vendin e punës, po them gjatë kohës së pandemisë e kanë pas plus barën e kujdesit ndaj punëve të shtëpisë, kujdesit ndaj anëtarëve të familjes, edhe kjo e ka vështirësuar shumë herë edhe performancën e tyre duke punuar prej shtëpisë në kohën kur ishim në karantinë, edhe që po për shumë biznese vazhdon edhe tani. Organizatat për mbrojtjen e të drejtave të grave në vazhdimsi tërheqin vërtetjen te sfidat me të cilat përballen gratë në Kosovë, si dhuna në familje, mungesa e punësimit, ngacmimet seksuale dhe mungesa arsimimit. Aktualisht vetëm rreth 14% e grave në moshë pune janë të përfshira në tregun e punës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.